22 vjeçar besoj që ra në luftë për shërimin e Kosovës është më se e shenjtë. I takon të Mirditës për ta bërë këtë një dëllokitje për gjithë angazhimin tuaj dhe për gjithë angazhimin e bashkisë Mirditë. Këtë tubim përkujtimor, kemi menduar që ta ndajmë në dy pjesë, që ka të bëjë me Akademinë Përkujtimore, le të njihemi kush është Kol Mirdita. Shpesh herë është bërë kjo pyetje. Por një djalë i ri, rreth 30 vjeç, shpesh herë dëgjoj që ka 4 vite që unë flas për Kol Mirditën, sa herë që flitet, nëse Mirdita ka marrë pjesë në luftën e Kosovës dhe kontributin që ka dhënë, dhe shpesh përdor pikërisht të simbol unik të luftës Kosovës siç ishte Kol Mirdita. Le të njihemi sadopak me të përmes Akademisë Përkujtimore. Fjala përshëndetje nga qytetari i parë i Mirditës, kryebashkiaku zoti Ndres Dedaj, që është inspirues i këtij takimi përkujtimor. Zoti Dedaj. I nderuar president i Kosovës, zoti Fatmir Seliu, të nderuar autoritetet të ardhura nga Kosova dhe Shqipëria, të nderuar familjar të heroit të Kosovës Kol Ndres Mirdita, të nderuar pranishëm. Kjo ditë korriku do të mbetet të shënuar në memorien e Mirditës, pasi ponderojmë njërin prej heroinëve të luftës për liri e pambarësitë të Kosovës, Kol Ndres Mirdita. Po kujtojmë e vlerësojmë sakrificën e tij sublime, i cili dha jetën për qëllimin e gjysmës kombit ton Kosovës. Jam këtu me emocionet e drejtuesit bashkisë Mirditë, që u dha rasti ta bëjë një ndërim të tillë në zemër të Mirditës me miq të vyer që ngjenden në këtë solemnitet. Ne nuk do të tonim kurrësi që të kishim jetë të humbura nga lufta. Do të donim që njerëzimi të jetonte në paqe dhe mirësinë e plot. Por kur bëhet fjala për Kosovën, martire që vuante prej një shekulli në zgjedhjen serbe, dhunën e vazhdueshme, vrasjet kolektive deri dhe poshtjet mbrapa nënës, historia thret heronjt për t'i dalë zot kombit dhe popullit vet. Njëri për heronjtë të Kosovës është pikërisht Kol Ndres Mirdita, i cili që në lullën e rinis në moshën 22 vjeçare luftoi dhe dha jetën për lirinë e kombit të vet, duke u ngjitur si përmendore në qiellin e lirisë, e tashmë duke soditur që nga lart ëndrrën shekullore Kosovën shtet të lirë dhe të pambarur. Pse pikërisht ky nderim bëhet nga bashkia Mirditë? Mirdita dhe Kosova janë të lidhura fort që nga thellësitë e shekujve kanë parasysh faktin se ky popull ka marrë e dhënë në mënyrën më unike me Kosovën, duke ndarë fatet e përbashkëta kryesisht me rrafshin e Dukagjinit. Bluku i drejtë ose Mirdita e vogël, siç quhet ndryshe, është quar ndër luftra për liri. Aty janë ngritur qeta me luftëtarët e lirisë që drejtoheshin nga Pjetër Qeli, apo i famshmi Zev i vogël, Zev Gjidoda apo Pjetër Ramaja, që me vdekimin e Dom Luiq Palajt u bashkuan qetat e të Esa Buletinit, e kundërpeteja historike është shënuar ajo me vendosjen e flamurit kombëtar shqiptar në qendrën shpirtërore të shqiptarëve në Shkup. Po në luftë drinit kemi qenë ndresën e luftëtarit të Shqipërisë etnike në Due Përvlleshi. Në të radhë luftëtarësh të mëdhenj vjen dhe familja Mirdita, me gjyshin e dëshmorit kombit që ponderojnë sot, familja të cilit ishte vendosur nga spaqi i Mirditës në ranos të lugut drinit. Ashtu siç kishin vepruar parët e tij në përgjigje të thirrjes kombit për liri e pambarësi, edhe Kola rroku armët dhe luftoi si trim me uratet e nanës në gjij, drejsa ra heroikisht para 20 viteve tek rrasa e Zogut në kufirin shqiptar, bashkë me shumë adhetar tjerë, aty ai ka mbetur si përmendore e lirisë së kombit mbar. Kështu ne sot, duke nderuar Kol Ndres Mirditën, kemi nderuar gjithë dëshmorët e heronjt e Kosovës dhe luftën qëllimtare të Kosovës. Të nderuar pjesëmarrës, askush më shumë se Mirdita nuk i ka thurë vargje dhe kënduar Kosovës. Udhës së saj gjatë në luftrat e përgjithshme për liri e pambarësi,
Ndaj me lejoni ta mbyll me vargjit e poetit të madh Mirditas Gjok Beci. Jam Kosovë e shqiptarisë, 100 vjet po i thras lirisë. Por kërkush lirisë po m'jep, ty me flak po më shkon kjo jetë. Boldurova mo Europë, kam drenicën grop mbi grop. Unë jam bije tokës lasht, qof mallkue kusht na don bashkë. Ndaj dhe sot këndërim na shërbej për të qenë bashkë në udhën tonë drejt familjes madhe europiane, duke ruajtur identitetin tonë kombëtar, për të cilin luftuam dhanë jetën qindra mijëra shqiptarë këndej dhe Matan Kufirit, nderim për jetë dëshmorit kombit, nderim dëshmorit tonë dashur Kol Ndres Mirdita. Faleminderit zoti kryetar. Natyrisht një terren i hapur, siç është, u mendua që të bëhet pikërisht tu për gjithë qytetarët e Rrëshenit. Kur bën akademi përkujtimore me kumtesa, referate të gjata, me kështu, është pak e vështirë për një publik të gjanë. Kështu që ne kemi rënë dakord që kumtuesit do të kenë kumtesa dhe referate shumë të shkurtër. Një ekstrakt, fare i shkurtër, për të njohur me Kol Mirditën dhe me emocionet që na sjell ky emër simbolik në qiellin e luftës të UÇK-s. Palcanaj, profesor Palcanaj, që vjen nga Kina. Profesor. Ska marrë fare të shkurt, një 3 fletë. Përshëndetje. Kumtesa ime është dëshmori Kol Ndres Mirdita me gjakun e tij i dha jetë lirisë dhe shtetësisë së Kosovës. Të nderuar pjesëmarrës të këtij manifestimi përkujtimor, sot dëshmori i Kosovës dhe i kombit shqiptar, Kol Ndres Mirdita, na ka bashkuar ne të gjithëve këtu në sheshin Abat Pajmdoqi. Në Rrëshen, pikrisht, në Mirditën e tharmit të Shqipërisë. Këtu jemi së bashku, Klinës dhe Mirditorë, të prijen nga kryetari i komunës së Klinës, zoti Zenon Elezaj, dhe nga kryetari i bashkisë së Mirditës, zoti Ndres Dedaj, për të bërë homazhe në 20 vjetorin e rënies heroike të dëshmorit Kol Ndres Mirdita. Herojnë që flejojnë jetën e tyre për lirim, e njohin tokën a dhëut me gjakun e tyre, që t'i japin jetë lirisë së kombit, dhe Kol Ndres Mirdita e derdhi gjakun nga shtatu i këtij njohur, që shteti i Kosovës të ketë jetë dhe kombi shqiptar të ketë të ardhme në përbashkësi dhe kahet drejt civilizimit evropian. Ndërsa shteti dhe kombi në përkujtim të këtyre figurave, të kësaj natyre, sikur kjo sotmja, i përjetësojnë heronjet në pjedestarin e lavdis, ashtu siç po përjetësohet sot dëshmori Kol Ndres Mirdita, duke ndëruar me stemën e artë nga Bashkia Mirditës në krye me kryetarin Ndres Dedaj. Kyçja Kolës në ushtrinë çlirimtare të Kosovës nuk ishte ndonjë motiv i rastishëm, por një vazhdimsi e traditës e breznive të tij, si nga vija Trungut Mirdita, po ashtu edhe nga vija Dajallarëve Jakaj. Gjyshirit e tij shquhshin për vlerat e tyre patriotike e luftarake në mbrojtjet e trojeve tona etnike, për çka kishin dhënë edhe jetën në shërbim të këtyre vlerave. Kola në kushtet e atëhershme në Kosovë e kishte begatinë ekonomike të jetës familjare, por Kolës i mungonte liria popullit e tij. Prandaj mori armën dhe ju bashku radhave të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, me të vetmin qëllim për të zhbërë robrinë e Kosovës nga okupatori serb. Kur doli prej shtëpie për të nisur në rrugën e tij të idealit në shërbim të lirisë së Kosovës nga okupatori serb, Kola mori inkurajimin e babës Ndres dhe bekimin e nanës Grish, për të cilën mori përqafimin dhe uratën rozare. Këto rozare dhurat nga ema Kola në shoqëruan gjithë kohës e deri në identifikimin e trupit e tij pas çlirimit të Kosovës, të cilat bartnin në cilësinë e tyre, kuptimsinë e simbolikës, që
nga lashtësia e përbetimit epik të lugdrinasve, pasha toke qiell. Së bashku, kur besatoheshin në mbrojtjet e dheut dhe porosinë e formulës së pagëzimit të lënë si testament nga Pal Angeli bashkëluftëtari Skënderbeut. Për lirinë e vendit, dëshmori Kolndres Mirdita, si pjesëtar i ushtrisë lirimtare të Kosovës, përballi tytat me forcat serbe në rajonet të ndryshme të Dukaçinit e Gjetiu në Kosovë, si nevojë e luftës për furnizim me armatim, u nis për në Shqipëri, së bashku me grupin e shokëve, ku me bashkëvendesit e tij, Palmir Ditën e Nikfrokën, fuqizoheshin mes veti me virtytin e gozimit, për gjatë rrugtimit për në Shqipëri dhe kthimit nga andej. Ata dhe grupi i tyre ishin të ngarkuar për plot me armë, me vegla nga ma të egrat, të cilat janë të bekuara, kur përdoren në shërbim të lirisë sa dheut, sepse vetëm armët e lirisë i heshtin armët e pushtuesit. Për gjatë kapërcimit të kufirit që i ndan të shqiptarët dhe hyrjes në Kosovë të rrasa Zogut në natën e 9 korrikut të vitit 1998 u zhvillu një luftë e ashpër në mes të forcave serbe dhe grupit të luftëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në këtë errësirë natë, forcat serbe kishin zënë pritën duke zbrazur breshër të predhave prej armatimeve të gjithllojshme, të shoqëruara me projektile të ndriçimit verbus, ku qellohej për vdekje kola. Dhe në këto qaste, si kur dëshira ti për bashkëvendasit dhe bashkëluftarin e ti Nikfroku, do të ishte porosia profetike e bartur nga Adze Plumbi, rëna vetën për me treguar. Gjeqenika, pas 2 vitesh u gjend në vendin e Renës dhe tek trupi dëshmorit Kolndres Mirdita. Djetari Shën Augustini pati thënë në luftën midis të mirës dhe të keqes, triumfi takon të mirës. Ndaj dhe dëshmori Kolndres Mirdita me gjakun e tij ndihmoi në triumfin e të mirës, përkatësisht në realizimin e lirisë dhe shtetësisë së Kosovës. Ndërsa Mirdita me popullin e saj, si gjithherë dhe sot, po jep krahun të mirës dhe vlerave të përbashkëta kombëtare, dhe si e tillë mbetet të nderuara me plot admirim. Në përfundim, përshëndes gjithë ju, përshëndes 2 kryetarët, përshëndes familjen Mirdita, lavdi dhe nder dëshmorëve, lavdi dhe nderim dëshmorit Kolndres Mirdita. Faleminderit.